Tek menuja e tortave që unë shes, kam tre lloje shijesh. Por carrot cake është nga tortat më të shitura dhe njerëzit rikthehen për ta blerë, sepse me të vërtet keku ka një shije tepër të butë dhe gjithashtu shumë aromatik, me erëza si kanell, ginger pluhur dhe kardamoma, dhe këto ja shtojnë më shumë shije. Në mes të shtresave kemi këtë kremin shumë cilësor, vetëm me krem djathi, gjalp, sheqer pluhur e mascarpone, dhe më pas i vendos në mes të shtresave atë karamelin me arrat për t'i dhënë më tepër crunch dhe shije. Tortat erdhen për të shitur nga pasioni im i madh që kam për gatimin, gjithashtu dhe për ëmbëlsirat. U mundova që ta perfeksionoj çdo herë që e bëj. Çdo tortë përgatitet veçanërisht për ju, duke e përkushtuar atë në maksimum. Kjo tortë që shihni në video është për 8 porcione, nëse e preni në copa të vogla, del edhe më shumë. Për çdo porosi më kontaktoni dhe do jem e sigurt që do ngeleni shumë të kënaqur, se është një shije tepër e veçantë. Gjithashtu kam zgjedhur dhe një paketim të bukur për ta bërë më të veçantë ardhjen e tortës tek ju. Torta ka dhe madhësi të tjera, më kontaktoni për më shumë informacion.